Policia kufitare parandalon dhe godet një rast të tentativës për trafikim të drogave të forta duke sekuestruar 11 kg lëndë narkotike dyshuar heroin në portin e Durrësit. Një 50 vjeçar rezident në Zvicër është arrestuar. Një sasi për 11 kg heroin është sekuestruar në portin e Durrësit, ndërsa në pranga është vënë një 50 vjeçar banues në Zvicër, i cili po transportonte lëndë narkotike në një makinë Opel. Gjatë kontrollit të ushtruar në vijën e dytë në pikën e kontrollit të mjeteve në mjetin tip Opel me drejtues shtetasin iniciale AS, shërbimet e policisë kufitare duke përdorur veçenin antidrog kanë konstatuar se në brëndësitë e automjetit kishte lëndë narkotike. Menjëherë është njoftuar grupi hetimor dhe specialist për hetimin e narkotikëve. Gjatë kontrollit të imtësishëm të automjeteve në gomën rezervë dhe në pronësitë të vendit, ku ajo vendoset, policia gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale 25 pako me lëndë narkotike, me peshë 11 kg dyshuar heroin, thuhet në njoftimin e policisë. Në përfundim të veprimeve, specialistët për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Durrës kanë arrestuar në flagrancë shtetasin iniciale AS, 50 vjeç banues në Zvicër, drejtuesi mjetit. Materialet hetimore i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Durrës, për veprime të mëtejshme, për veprën penale, trafikimi narkotikëve.